Knaqësi shumë e madhe që të kemi sot dhe faleminderit që po i ndon këto momente së bashku me shikuesit e Klan Kosovës, me adhuruesit tu, meqense nuk është dhënë një ditë aq e lehtë apo jo, kanë filluar ato emocionet e koncertet? Sidhemisht knaqësia ime që jam me ju edhe ju me mua, se gjithmonë që më keni mbështetur, po emocionet kanë fillu që sa ditë. O me thonë drejt e mbram, dhe thorës 5 mëngjesit, kuj përfunduam gjitha, kanë filluar emocionit tjera që së munda në fjetë. Përgjësia. Jo, duesh me pushu, sepse sot sonde në fakt, jo vetëm Gjakova, por do t'jetë gjithë Kosova, gjithë Shqiptaria, do të shëqrot me muzikën, me recitalin tënd, koncertin recital, që do t'a, keni do shta të parin dhe këti nivele, apo jo? Unë të thëmë drejten, ja ku më do një detyrë vetit, një detyrë të veçan, sidomos kësa e radhe, që më thëmë në një fjallë popullore, e kam përvuar vetën, që të bëjt dishka ma ndryshe, të bëjt dishka ma të madhe, sepse punë dhe mundi kam bërë gjithmonë shumë, por gjithmonë ka qenë dishka ose mosha e rej, ose ati ka qenë një arsye që nuk kam mujtë me arrit ose me realizu ato që kom pas ondër qysh moshim feminore. E sa e radhe, do shti Zoti, mendimin e Zotit dhe të miqve, dashamirëve, mbështetësve, që ne kemi, faktikisht jemi duke realizuar, që sonte do t'jetë finalja, diçka më të madhe, diçka pak më ndryshe, edhe një tamë një recital që është të gjithë publiku artdashës, do t'kenë knasin, ose do të kenë fatin që të dëgjojnë një larmeni të repertuarit nga gjitha trevat shqiptare, po veç prej Edit. Veç prej Edit, a? Po. Qëfar nga pracon të Edit? Po, bashkëpunim me shok.